Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Ziver Veizi, Faik Myrtaj, Hekuran Deda dhe Alex Nika dolën për të protestuar në 21 janar të vitit 2011 para kryeministrisë, por nuk u kthyen gjallë në shtëpitë e tyre. Publikimi i një video ku pretendoi se ish zëvendës kryeministri asaj kohe, Ilir Meta, bënte pazare me ish ministrin e ndjerë Dritan Prifti, provokoi zemërat të madhe për opozitën e Edi Ramës që kërkonte përmbysjen e pushtetit të kohës. Situata e dal jashtë kontrollit la pas të vdekur, qytetar, gazetar, por dhe efektiv të plagosur. Megjithatë, dy vite më pas, Ilir Meta e gjeti vendin në qeverinë Rama, ku çimentoi akoma dhe më shumë pushtetin e tij e mandej, po ashtu, opozitarët e 21 janarit e betuan me 87 vota si president Republike në 20 prill të vitit 2017, duke ulur në karrigën e kreut të shtetit. Po ashtu, edhe një sër zyrtarësh të policisë dhe gardës së asaj kohe e gjetën veten të rehabilituar shpejt në koalicionin e ri që në sloganin Rilindje, kaos kryesore kishte zbardhjen e kësaj ngjarje të rëndë. Prej asaj kohe, shumë gjëra u harruan, por ajo që ka mbetur pezull është jo vetëm drejtësia e munguar për katër të vrarët, por edhe përmbushja e kauzave për të cilat ata luftuan me jetën e tyre. Zhvillimi i fundit i prokurorisë i jep një sinjal shpresë për familjarët që me të drejtë duan që ligji të veprojë, e nga ana tjetër zgjon dhe një herë debatin nëse Shqipëria që kemi sot është ajo që donte Ziveri, Faiku, Hekurani, Aleksi në atë ditë të ftohtë janari. Çfarë të reja është ka për 21 janarin? A është 21 janari çështje e drejtësisë tashmë apo vullnet politik? A është drejtësia e vonuar një drejtësi e mohuar? Këto dhe të tjera do të përpiqemi t'i analizojmë në pjesën e parë të emisionit, ndërkohë në pjesën e dytë do të ndalemi tek dosja McGonigal. Shqiptara amerikane Agron Neza u paraqit sot në SPAK, u është pyetur për 6 orresht në funksion të hetimeve që po kryen për këtë çështje. Çfarë dëshmoi dhe cilat janë lidhjet që janë zbuluar më tej me ysh zyrtarin e lartë amerikan? Pas siglës kemi shumë për të folur. Sigla.